Ministri i jashtëm serb Dačić ka thënë se Serbia është duke zhvilluar një betejë të vështirë diplomatike për të parandaluar pranimin e Kosovës në UNESCO. Dačić, i cili po merr pjesë në sesionin e 70-të jubilar të Asamblesë së Përgjithshme të OKB-s, sipas mediave serbe, ai dje është takuar me ministrat e jashtëm të vendeve anëtare të UNESCO-s, të cilëve u ka thënë se trashëgimia kulturore serbe në Kosovë ndodhet në një gjendje shumë të rëndë. Megjithatë, pavarësisht kësaj, Dačić tha se ka të vështirë të pengojë pranimin e Kosovës në këtë organizatë të themeluar nga OKB, pasi sipas tij shumica e vendeve anëtare të UNESCO-s janë vende që tashmë e kanë njohur pavarësinë e Kosovës dhe rrjedhimisht do ta mbështesin edhe antarësimin. Ndërkohë, delegacioni i Republikës së Kosovës, i udhëhequr nga ministra për dialog Edita Tahiri, ka udhëtuar drejt Brukselit për të marrë pjesë në raundin e radhës së bisedimeve me ndërmjetësimin e Bashkimit Evropian mes Kosovës e Serbisë. Fokusi i bisedimeve është vlerësimi i gjendjes në zbatimin e disa prej marrëveshjeve ku janë shënuar ngecje dhe zgjidhjet e mundshme, ndërsa temat kryesore do të jenë liria e lëvizjes, marrëveshja për njohjen e ndërsjellë të diplomave universitare, kthimi i dokumentave kadastrale dhe funksionimi i zyrave ndërlidhëse. Në takimin për çështjen e diplomave universitare do të marrë pjesë dhe ministri për arsim, shkencë dhe teknologji Arsim Bajrami. Qeveria e Republikës së Kosovës në këto takime do të paraqesë qëndrimet e saj për problemet e krijuar nga Serbia në zbatimin e marrëveshjeve në fjalë, si dhe do të kërkojë për shpejtimin dhe zbatimin e plot dhe cilësor të këtyre marrëveshjeve, duke theksuar rolin e Bashkimit Evropian si mjaft të rëndësishëm për konsolidim dhe progresin e këtij procesi. Për secilën nga temat që do të bisedohen, opinioni do të njoftohet për rrjedhat dhe rezultatet e bisedimeve, paralajmërohet në njoftimin e dërguar nga qeveria e Kosovës.